Të nderuar teleshikues të emisionit Gjurmët, ju përshëndes nga qendra e Stambollit, pikërisht këtu, pranë xhamisë blu dhe kishës së Shën Sofis. Ka motuar me një grup turistësh shqiptar nga Shqipëria nëpërmjet Greqisë me destinacion përfundimtar Stambollin, një paketë turistike organizuar nga Matias Travel. Për më shumë na ndiqni në vizita turistike që kreu grupi shqiptar në qytetin e madh dhe të bukur të Stambollit. Si do të jetë programi mbas ditës sotme? Atëherë, sot është normalisht nata e parë që ne sapo fjetëm në Stamboll, ishte dita jonë e parë e udhëtimit, që u nisëm nga Tirana drejt Stambollit, afërsisht distancës rreth 1000 kilometra, por që normalisht është një udhëtim i përballueshëm për çfarëdo lloj moshe. Këtë kemi dhe nga eksperjenca e shumtë, që organizojmë udhëtime të shumta në gjithë destinacionet e Europës, por dhe ato të Ballkanit. Sot ishte nata e parë që ne fjetëm në hotelin Assos në këtë lagje të Stambollit. Çfarë pajson kjo lagje për kryeqytetin e Turqisë? Atëherë, këtu jemi në lagjen e Bajazitit, është nga lagjet më të rëndësishme, më kryesore që ndodhet më afër qendrës, ndodhet në qytetin e vjetër, që ka qenë dhe qendra historike dhe në periudhën e Konstantinopolit, por dhe në periudhën osmane, kur dhe Stambolli shërbeu si kryeqytet i perandorisë osmane, por edhe sot që është qyteti më i rëndësishëm i Turqisë. Kjo është një nga lagjet më kryesore, është zonë tregtare me dyqane të shumta dhe hotele të shumta. Të nderuar teleshikues të emisionit Gjurmë, këtu ndodhemi në akuariumin e Stambollit dhe pikërisht në njërin nga repartet e tij që përfaqëson botën reale në Amazon. Na ndiqni në emisionin ton. Atëherë kemi kthehemi në hyrjen kryesore të akuariumit të Stambollit. Ne pas pak të gjithë paqe që jemi do të bëjmë brenda, do ta bëjmë skanin e parë që bëjmë për arsye sigurie, një kontroll të çantave dhe telefonat i vëmë jashtë tek banat. Zoti Kosta, ndodhemi në vizitën e parë turistike këtu në qytetin e Stambollit me turistët shqiptar të organizuar nga Matias Travel. Këtu ndodhemi në akuariumin e Stambollit, quajtur në lagjen Florja, që është edhe vizita e parë për ditën e sotme. Edhe dita e sotme është një ditë mjaft tërheqëse. Akuariumi partet që eksponatet që paraqit ky akuarium, ç'mund ta thoni? Pra më thatë pak më parë që paraqiten detra, thellësitë e detrave të ndryshme, apo jo? Po. Atëherë, ky është faktikisht një investim gjigant që është bërë vitet e fundit. Është inauguruar vetëm në vitin 2011, është i ndarë në disa departamente, duke filluar me departamentin e detit Marmara, çfarë ndodhet në brendësi e tij, pasuria e tij, fauna e tij ujore. Më pas duke kaluar tek departamenti i detit të Zi, Oqeanit Atlantik, Oqeani Paqësor, polet e Veriut, Arktida, Antarktida. Bëhet fjalë për faunën që gjendet në këto thellësi ujore detare, apo jo? Po, për faunën ujore
dhe për specin e llojeve të ndryshme të peshqve që ndodhen brenda saj. Të nderuar të shikues, grupi i turistëve shqiptar që vinë nga Tirana vazhdon guida turistike në qytetin e Stambollit. Kemi përsëri të intervistuar udhëheqësin e këtij grupi turistik të organizuar nga Matias Travel. Atëherë vizita e dytë e ditës sotme në grupin ton turistik ishte pikërisht në Muzeun e Luftës. Por para se të flasim për Muzeun e Luftës, të flasim për këto rënoja që ka mbetur nga kryeqendra e Bizantit, Konstantinopoja. Ç'mund na thoni? Po, patjetër. Neve këtu ndodhemi në mahallën Topkapi në Stamboll. Faktikisht ndodhemi në pjesën e jashtme të mureve rrethuese të qytetit, siç i shikojmë, dhe muret rrethues të mbetura ekzistente sot e kësaj dite përbënin fortifikatën mbrojtëse të Konstantinopolës, i cili ishte një ndër qytetet më të lavdishëm, më të suksesshëm të botës, shërbeu si kryeqendra e Bizantit, perandorisë së Bizantit, nga viti 330 themelimin e saj, në gjysmën e parë të shekullit 4, dhe deri në rënien e tij në vitin 1453 që u pushtua nga Osmanët nga forcat e Sultan Mehmedit të dytë. Atëherë të hidhemi në pyetjen tjetër tek Muzeu i Luftës që ne do të vizitojmë. Ç'personifikon, ç'përfaqëson ky Muze i Luftës për historinë ndoshta ushtarake të Turqisë, sepse aty tregohet historia ushtarake e këtij shteti. Patjetër. Edhe ky është një ndër investimet që ka ardhur në kohët e fundit që në Stambollit, është inauguruar 10 vjet më parë, apo siç është viti 2009. Është ndërtesa muzeale më e vizituar, jo vetëm në Stambollit, por e gjithë Turqisë. Vinë vizitojnë të gjithë turistët të ndryshëm vinë nga vende ndryshme të botës. Normalisht aty shfaqet edhe aspekti historik i Konstantinopolit, por edhe aspekti mjeshtror, sepse nuk është i ngjashëm me asnjë muze tjetër të botës, që mund të jetë i përbërë me skulptura, me piktura, me freske, me armë, apo dhe monedha të vjetra. Po aty është një pamje spektakolare, pamje tredimensionale, e realizuar me mjeshtri nga arkitekt turq, vendas, madje nga qyteti i Stambollit, ku shfaqet në mënyrë të improvizuar dhe sulmi final gjatë rrethimit që zgjati 53 ditë në pushtimin e Konstantinopolis, pikërisht bëhet fjalë për datën 29 maj vitin 1453, ku me urdhën e fundit të Sultan Mehmedit të dytë, e gjithë njësia e tij më specializuar ushtarake në syndrejt mureve rrethues qytetit, që sjell si pasojë pushtimin e Konstantinopolis, solli si rezultat dhe rënien e perandorisë së Bizantit. Të nderuar teleshikues, emisioni Gjurmët një nga pikat turistike që përmban qyteti i Stambollit është edhe ky vend atraktiv për turistët që vinë nga mbar bota. Quhet Dolmabahçe. Pikërisht objekti pasnesh është stadiumi i klubit të futbollit Beşiktaş të Stambollit. Atëherë, zoti Kosta, ndodhemi në një tjetër vend turistik, në një tjetër lagje të Stambollit. Ju, si udhëheqësi i këtij grupi artistik të organizuar nga Matias Travel, mund të na shpjegoni më shumë se çfarë objekte turistike apo dhe social-kulturore përmban kjo lagje ku jemi aktualisht. Po, patjetër, neve këtu ndodhemi në zemrën e lagjes europiane të Stambollit, që quhet Beşiktaş. Këtu në krahun tonë të djathtë, ne tani do të vizitojmë edhe sarajt e Dolmabahçes, të cilat shërbyen si sarajt e treta, pra sarajt për në perandorisë osmane, ishin dhe rezidenca qendrore e sultanatit, e sultanit dhe familjes së tij.
Dolma Baçe shërbyen si sarajet e treta që u ndërtuan vitin 1856 nga Sultan Abdul Meçidi i parë dhe shërbyen si sarajet qendrore të 6 sultanëve deri në Sultanin Mehmeti VI, ishte sultani i fundit Perandorisë Osmane. Ora shënon rreth 3:30 e drekës, pra 15:30. Kush do të jetë pika tjetër turistike që do të përbëj vizitën e 4 për grupin turistik të shqiptarëve që po vizitojnë Stamboll? Po, edhe vizita e radhës do të jetë një vizitë shumë interesante. Ne do të drejtohemi me sheshi Taksim, që quhet si sheshi kryesor i zonës europiane të Stambollit. Në afërsitë të saj ndodhet rruga Istiklal, që përkthyer në gjuhën shqipe është rruga e pavarësisë. Zoti Kosta, sapo kemi kaluar në pjesën aziatike të Stambollit, kaluam mbi urën e Bosforit, e cila emri të cilës ka ndryshuar para pak muajsh, ju që na e anoncuat gjatë udhëtimit në autobus. Na shpjegoni pak për pjesën aziatike dhe fillimisht ta nisim në çfarë pike turistike jemi ne aktualisht. Atëherë, ne këtu ndodhemi në nga pikat turistike më të frekuentuara, qyteti Stambolli, jemi në zonë aziatike, e quajtur Çamllixha, ose ne në shqip e njohim me emrin Kodra të dashuruarve, sepse është vendi ideal i çifteve të reja që zhvillojnë dhe ceremoninë. Krau që kemi pas? Po, është e gjithë zona aziatike. Këtu ndodhen 2 balkone faktikisht, është balkoni aziatik që kemi pamjen mbas nesh dhe balkoni europian që shikon të gjithë zonën europiane të Stambollit. Dhe çfarë dallimi kanë dy krahat e Stambollit, pjesa europiane dhe aziatike për sa i përket edhe zhvillimit të infrastrukturës? Sipas konstatimit tim janë të barabarta, ka zhvillim dhe kjo zonë, apo jo, ekonomik? Atëherë, me sy të lirë nuk mund dallosh asnjë gjë, po thuhen të barabarta dhe identike. Ndërtesat larta nga çela ndodhen në 2 zonat kryesore të Stambollit, si në europiane dhe aziatike, por ajo që bën diferencën është se zona europiane është një zonë tregtare, zonë komerciale, por dhe zonë shumë e famshme industriale, ndërsa kryesisht zona aziatike është një zonë e banuar, zonë banimi, por njëkohësisht i përket dhe një shtrese më të pasur të qytetit. Po, nëse të bëj një pyetje për popullsinë, si është ndarë popullsia e Stambollit në zonën europiane dhe aziatike, nga 20 milion banorët e saj, mund të bëjmë në përqindje, ta themi kështu? Afërsisht po thua janë të barabarta, por mund të bëjmë një ndarje ke 55 me 45%. Në favor të zonës europiane. Të nderuar teleshikues të emisionit Gjurmë, ndodhemi në këtë anije të vogël turistike. Grupi ynë i turistëve shqiptar që udhtojnë nga Shqipëria nëpërmjet Greqisë me destinacion në Stambollin, do të bëjë një guid turistike për rreth 2 orë, ku do të shohim detin e Marmaras dhe ngushticën e Bosforit. Na ndiqni për më shumë në emisionin Gjurmët.
Zoti Kosta, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Jemi në ditën e dytë të udhëtimit turistik që po organizon Matias Travels, ku ju jeni udhëheqësi i grupit turistik shqiptar që udhtoi nga Tirana nëpërmjet Greqisë dhe destinacion përfundimtar Stambolli. Si fillon dita e sotme në guidën tuaj turistike, ku ndodhemi aktualisht dhe ku do të jemi orët në vazhdim të kësaj dite? Atëherë dita e dytë e jonë e qëndrimit në Stamboll, sa përket paketës turistike që organizon agjencia Matias Travel. Ne ndodhemi fillojmë vizitën e parë. Tu ndodhemi në portin Eminönü, që është dhe porti kryesor i Stambollit. Tu ndodhemi në ngushtisjen e Bririt të Artë, në krahun tonë të majt, ndodhet zona historike e Stambollit. Më pas në krahun e djathtë kemi edhe zonën europiane të Stambollit. Pra kjo është gjiri i Artë, ngushtisa e gjirit të Artë, që ndan dy zonat e kontinentit europian të Stambollit. Ne pas pak do i drejtohemi dhe urës së Gallatës. Ndodhemi përsëri në zonën europiane të Stambollit, apo jo? Ndodhemi në zonën europiane, përkatësisht në detin Marmara. Më pas do të marrim një kalim në objektet dhe monumentet më të bukur që do të shikojmë gjatë vijës bregdetare të tre zonave më kryesore të Stambollit, përfshirë lagjet më kryesore të saj. Më pas do i drejtohemi në ngushtisë së Bosforit, pra që lidh dy det kryesor, detin Marmara dhe detin Ezi. Të nderuar televizionistë e emisionit Gjurmë, këtu ndodhemi në qendër të qytetit të Stambollit. Prapa nesh janë Top Kapi Sarai, ose përndryshe rezidenca e sultanëve Osman për 4 shekuj, duke filluar nga viti 1453. Zoti Kosta, në mbyllje të vizitës ditën e fundit që ju po jeni udhëheqës i këtij grupi turistik të organizuar nga Matias Travel, vizituan pikërisht objekte turistike që ndodhen në qendër të Stambollit të vjetër, por edhe të ri. Bëhet fjalë për xhamin blu dhe kishën e Shën Sofis. Na thoni diçka më shumë, por edhe për Top Kapi Sarai. Po patjetër, ne sapo mbaruam dhe vizitën në Top Kapi Sarai, që janë sarajt e sultanit, që përkthyer në gjuhën shqipe do thotë porta e topave, që ka shërbyer rreth 4 shekuj si rezidenca qendrore e sultanëve Osman, pra që nga viti 1453, mbas u pushuat te Konstantinopolli, deri në 1856 ku ndërtuan dhe sarajt e Dolmabahçes, i vizituam ditën e djeshme. Këtu ndodhemi në zemër të Stambollit, në sheshin kryesor, në Sultan Ahmet, ku kemi dy kryevepra të artit botror, xhamin blu, që është edhe simboli më i çmuar i qytetit Stambollit, por dhe ballë për ballë saj ndodhet kisha e Shën Sofisë, pra një objekt historik, monument shumë i rëndësishëm, që është ndërtuar, pra që në fillim të shekullit 6 erëson, që është 1500 vjeçar, që vazhdon dhe qëndron sot e kësaj dite, pa lëvizur, pra asnjë të 10 nga milimetri i konstruktit të saj. Edhe elementi shqiptar në Turqi ka qenë shumë i rëndësishëm, së mos në periudhën e perandorisë osmane. Ne ditën e parë të udhëtimit sapo hym në territorin turk, sapo kalon në doganën greke, në zonën ashtu quajtur Ipsala, që është një zonë me shumë fshatra. Aty ka qenë një komunitet i njohur shqiptar, madje aty ka lindur dhe një nga figurat më të shuar të komunitetit shqiptar, për fjalë për Fanolin, por edhe duke vazhduar në drejtim të Stambollit, në qytetin e Tekirdagut, edhe aty kemi gjurmë të shqiptarëve që vazhdojnë jetojnë sot e kësaj dite, edhe në qytetin e Stambollit, madje këtu quhet edhe një lagje Arnavutköy, që në gjuhën lokale do thotë vendi, toka ose fshati i shqiptarëve, që sot është nga lagjet më të pasura të qytetit. Elementi shqiptar tu ka qenë mjaft i rëndësishëm dhe dominant, këtu referohem dhe statistikave, duke ditur që në periudhën e perandorisë osmane kanë shërbyer 39 kryeministra shqiptar me origjinë, pra atëherë që ishin vezirët e lartë e perandorisë osmane, që ishin numri 2 i qeverisë mbas sultanit, por dhe me statistikat e ditës së sotme, dhe parlamenti i Ankaras, parlamenti i Turqisë, ka 550 deputet, nga të cilët 50 janë shqiptarë me origjinë. Një ndër ta është dhe Hakan Shukur, një ish sulmuesi kombëtar të Turqisë, por dhe i Galatasarayt, i Interit dhe disa ekipe të tjera të njohura europiane. Dhe në fund të kësaj pakete turistike që u mbyll sot, pra, organizuar nga Matias Travel, desha t'ju komplimentoj edhe ju për mënyrën shumë profesionale që keni udhëhequr këtë grup, por edhe grupe të tjera, me sa më kanë thënë drejtuesit e Matias Travel,
Dhe desha të di pak për arsimimin tuaj. Krahas që jeni udhëheqës turistik, kishit një uri shumë të thella dhe për historinë. Pra, jeni diplomuar në degën e historisë? Normalisht jam i diplomuar për degën e historisë disa vite më parë dhe vazhdoj dhe ushtroj këtë profesion dhe në ditët e sotme, kryesisht me guida turistike, që jam i përfshirë pothuaj gjatë 12 muajve të vitit. Unë jam Megi Sallari, studioj prej 2 vitesh në Universitetin Teknik të Stambollit, në degën inxhinieri kompjuterike. Arrita të pranohesha në Universitetin Teknik të Stambollit nëpërmjet programit bursave mes qeverisë shqiptare dhe asaj turke. Dhe e kam shjuar shumë qëndrimin tim këtu dhe jam shumë e kënaqur edhe për sa i përket cilësisë arsimimit në universitetin në cilin studioj. Si unë ndjet që një grup turistësh, kryesisht femra nga Pogradeci, por edhe mamaja juaj, vizituan Stambollin ku jetonin prej disa vitesh dhe erdhët takuat maman tuaj, shoqët e mamës tuaj, por morët pjesë edhe në disa guida turistike që organizuam ne në Stamboll. Isha shumë e emocionuar në fakt t'i tregoja mamit dhe gjithë shqiptarëve që morën pjesë në këtë guid, gjitha atraksionet e Stambollit dhe sidomos ato që mua më kanë lënë më shumë mbresa. Por edhe vetë përfitova shumë informacione, sidomos për sa i përket detajeve shumë interesante që u mundsuan nga guida, që më la shumë përshtypjen vërtet sepse kam 2 vite këtu dhe ishin fakte historike që është e rrallë që ti dëgjosh nga dikush. Ju shohim edhe ju krahas mamas tuaj dhe shoqeve të mamas tuaj në një tur turistik që organizohet nga Matias Travel me destinacion Stambollin. Ju jeni një moshë relativisht të vogël. Si u ndjet që u thuat nga Shqipëria, Greqia për në Stamboll dhe çfarë pat në Stamboll? Përshëndetje, unë jam Muenti Kadilli, vi nga Pogradeci dhe me mamin tim dhe me kolegët e saj. Kemi ardhur këtu për një pushim 3 ditor. Gjëja e parë që më la përshtypje kur shotitëm qytetin e Stambollit ishte muzeu. Nuk e priste që t'ishte aq i bukur. Po madhështia e qytetit Stambollit, pra një qytet shumë i madh, si do duk? I madh, kishte shumë njerëz, u kënaqa, u lodha dhe pak sepse ishte shumë e gjatë rruga. Frosina, sot është dita e ditëlindjes tënde, unë të vura një epitet, jeni një turiste e përjetshme, keni rreth 15 vjet që ndiqni turet e Matias Travel. Sa ture keni ndjekur gjithsej dhe sa ture keni ndjekur në Stamboll, në cilën ndodhemi ne aktualisht sot? Përshëndetje Lorenz, unë jam e përhershme në këto ture, kam bërë shumë turne ashtu dhe në Stamboll është era e 7 që kam ardhur. Gjithsej turet janë mbi 50 ture që kam bërë dhe do vazhdoj të bëj ture të tjera. Nuk ndjeni lodhje në këtë ture sepse nga ana fizike janë shumë të lodhshme dhe për moshat e reja dhe për gjithë moshat, apo? Jo, deri tani nuk kam ndjerë lodhje, kënaqësi kam patur, jam kënaqur, grupet janë të ndryshme dhe me persona të ndryshme kam krijuar shoqëri, miqësi dhe deri tani domethënë nuk kam ndjerë lodhje, jam kënaqur gjithmonë. Sa vjen edhe këto grupe rriten në përgjithësi për Stambollin që mund të flasim aktualisht, ne agjencia Matias Travel po organizojmë grupe çdo javë të muajit dhe këtë kemi kohë që po e organizojmë në bashkëpunim po dhe me agjencitë dhe hotelet në Stamboll, po jo vetëm në Stamboll, ne vazhdojmë prapë me grupet e tjera që kemi në të gjithë Europën, edhe me Barcelonën, edhe me Austrinë, Italinë, Çekinë, Bosnjën, Malinezi. Po, vazhdojnë në të gjithë destinacionet e tjera. Tani është një moment që ne ndërpresëm pak grupet që kemi për Çekinë, Austrinë dhe këto grupe ne i drejtojmë drejt bregdeteve si Barcelona, Italia, Turqia, që tërheqin edhe më shumë grupet e turistave në muajt e verës. Dhe pyetja e fundit, zoti Bilbil, është kur e rifillon përsëri ngritjen trendi i grupeve turistike që organizon Matias Travel për në qendrat e Europës, pra Austri, Çeki, Hungari? Atëherë, Austria, Çekia,
Hungaria. Këto janë që fillojnë të organizojnë nga shtatori dhe mbrapa. Është një sezon shumë i bukur, që bie edhe i nxehti i madh, po dhe grupet fillojnë që të largohen nga Bregdetet dhe të fillojnë me qendrën e Europës, me Austrinë, Çekinë, Hungarinë dhe këto vazhdojnë deri në dhjetor në prag vitit të ri. Në prag të vitit të ri. Deri në prag të vitit të ri këto organizohen si Spanja, po kështu edhe Franca, Parisi, Austria, Çekia, Hungaria, që vazhdojnë deri në fund vitit. Mas në ndërpritet prap janari dhe shkurt janë më të pakta dhe fillojnë me marsin ku edhe dimri ka filluar të bjerë nga ashpërsia e tij dhe të fillojë një sezon tjetër i verës. Falenderoj zoti Bilbil dhe do të rishihemi përsëri në një intervistë tjetër së bashku nesër. Ju faleminderit dhe juve, po na jeni vënë ambasapi do në kena kontrolluar komplet turet e grupeve që organizojmë. Shpresoj që edhe këto t'ju kelen mbresa dhe bukurit e tyre. Ishin kënaqësi dhe privilegj për mua. Faleminderit. Faleminderit dhe juve, miru takoshim sërish. Të nderuar televizionistë të emisionit Gjurmë, këtu i ka ardhur fundi i emisionit ton për ditën e sotme. Ju kujtojmë se zhvilluam një guid turistike në qytetin e Stambollit nëpërmjet paketës turistike të ofruar nga Matias Travel. Për të gjithë ju që na ndoqët, faleminderit për vëmendjen tuaj dhe mirupafshim në emisione të tjera.